Namin, Ditën gjithë natën. Ka punu shumë. namin, namin e kishim edhe ne për lek shumë. Edhe ju keni pas tonë. Edhe thoshe pastaj, nuk i ka Rama nuk i ka shti në bankë të Fierit, se e marrin vesh. Po i ka qenë bankë Tiranës. I ka qenë vis, vis. Që thoshe? I ka i ka Jo, qenë unë vis. sa pare kishte fut të e, qa, nuk i ka të Fier. I ka qenë Tiranë, bankën e Tiranës, atje. Se s'merresh vesh, ë? E, Në atë kohë. Edhe, jo, po se di, se banka, po shqaj. Nga, nga Fieri me shkon Tiranë, vetëm nga një që kishte Kuzojshëm i shkuar. qenë banë një herë. Na Po jo, bra. Të nishin ne gjetin as i gjetin. Po jeson. Po ishte nani kot, e. Tiranë, i që me pyet kush s'ku që ke me pyet. A ka lek filani, ka fut në bank. Po ati personit në Tiranë i dilte një herë 2 vjeta, 3 vjeta, 4 vjeta. Vetëm po të kishte ndonjë smur që shkonte, e, ose në i punë ministri diku. Kush e shifte Tiranën me sy? po? Ne që ishte të lake me lujt, Shumë kush i së dike rrugën për Tiranë. Se dyke, kush të lujt me lëvize, ata pe kooperative me shku në Lushnje, ai s'jep ke leje. Me të bërë maki, me të paqe, ke lënë punën të ardhë pazar. Të ardhë në Lushnje. Ke lënë punën në Punesha me, kooperative. me i kryetar kooperative, Si e leje me shku dikun? Ishte shofer, ai sa e shifte fshatarin që ditë e ditë, që zbrit poshtë e mete. Ali, ku ju ta leje? Përgjegjësi, kot është ai, ose brigadieri. Nuk ka të drejtë, i kishte thënë urdhër ai, s'ka të drejtë japi leje, asnjërin. Edhe me ta thirr të nesërmen atje. E, po të kishte djalin në punë të shtetit, me jep hiqja. Po t'ja hiqe djalin nga puna shtetit, ata. Moraj. Po marroj që normal, se s'ka me. Edhe 30 lek për ditë punë. Ti i ke djalin që punon në kombinat drumit, lart në Sharrë? Tash e ujë. Po, kam. Urdhër, ai, po, kanë rrinë. pushosh. Maroshin njerëzit. Maroshin, po po ta shifin kryetarin. Jo me shku në Tiranë. Qa Tirana, ai se Edhe ka grip, vetëm pasha me hajse dalë në buka, Sharrë. buka, hajse, mi Jo, grip, patro, hajse ai ma punëtori. Grip. Pa jam zyka që pataj. Nga. Zyka. Ai ajo pa to. Ajo pa qep, ju pa qep ku, koma, koma juaj. Pa jam zyka. Non këtë kooperative ke ai. Na sulmoj. Ha? Kryetar. Nën Nën kryetar. kryetar. Nën kryetar. Nën kryetar. Po të ai bën të Pastaj ligjin ke aty. përgjegjës sektori aty. Ah, Ai nejse. bën të ligjin. Ai bën të Ai ligjin. ai bën jo bën të ligjet. e. Si ishte gjatë kryetari para tij. Ajo pa qep ku koma komës. E qa ish ai? Kosovara? po? Jo, jo. Penali ishte. Penali. Benalike u kishte Kosovara po. Jo, jo. Po Ajo na pa e qep shqep koma këtyre, komës, juaj. Pa jam zyka. po na e shqep kosovarëve. Po, Ai dhe i e... Ai deshi me dënu babën. Se sa vjeç, e nxori para gjyqit aty në fshat. O po i ke ka pasi atëherë. Edhe u ngrit fshati gjithë, s'ka faj këtë. Dhe ka një naca punëtorë dhe ka... Me gjithë atë përsëri e dënon. Ja drota ti ju kemi pret Është butona e kemi. Po, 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 Shtyve A? butona. Punoj... Për ato pak kam punu një vit unë. A? Unë kam punu një vit. Një vit, e? Një vit kam punu, asnjë lek s'kam marrë. Asi lek. E dënon Asnjë 40 kokë lek. leku. Një Me vit, gje- Ata deshën me burg, me burg se dënon, da? Aha. një vit plot. Ja na lek të tembe. Një vit. Dënon Se me sa gjë. punu, se sa janë marrë, se sa janë majtë, se E e e. e, Ai Po punon dhe i ka qenë. Asnjë kokë leku. Më e forta në ato atë vit pa të lindë edhe Titi, edhe merresh leja e lindjes, merresh shpërblimi. 2200 lek, a 2500 lek. As shpërblimi. A, o s'donte me ma dhonë as atë, më e fortë. Edhe shkova, thashë, po mirë. Unë po punoj, po paguaj, po jo kjo. Jo dhe këta. kam Po qenë pse- ata- Qa të duhet ti, përse do ta ma... Ah, me... Ja ata Qa ishim të Po humbur po edhe të kishim neve. kishim bën ndarjen e. Ti ki- ti e mëshë se do të punë kam unë kam kalemanin tem me gjyq me gjitha. Ore, Rushdi, dakor, E, mos nuk dishim ishte kaq puna. sa dim Neve, sot. a, po pse po them, E. ishim të paditur. Ai Atëherë tallesh me mua. atëherë të ke Qa po vjerri them, ore? vjerra kunati çalibi që shkove. Se shkove, ku ke, çalibe. Po, e, kështu. Kam Qa- qenë po, shumë- Që do ti më theke mua tani? Po, mirë, Shumë i- po, takoj, i do të marr, do. kufizuar. Ish më keq me me Se ti ke lek thoshte, ti ke Po, lek. jo, po, Si ta, ai tallesh me mua, e kupton? Si do ti ato lek? Kom kom qenë A shumë i disha kufizuar. sot. Kom qenë Se ishim shumë vërtet ishim me rujt veten. Nuk dishe. Kush e di sa herë kum gjetë Shkoi një operativën makinë në atje zonë te ne të rusët, në i Gordë. kanë bombë. Para sa bohi. U isha unë aty. Lloj lloj torture. Ai ku ti kishe vjellë Lloj motorin. lloj. Po më. Mu në fund të gjetë Jo, një rritë fator, jo aty. Te tafili. Te tafili. Ish beka Kishin i marrë motorin e baba, Zetit, dha se kishin pëlqyer, kishin hedh aty, loli se. Po, Marrë motorin e Sa faikut. pa herë, më shkuj Me të të vajtë kroni. shtëpia të Zenit me E motor, me të rrëzu. shtjellën. Ata Kjo qëllon. tuto, Ai ja. ne vllai si tipu. iki masanej, u tuta, Arti. tuta, u tuta, Me a iki me makinë. vrap, Ah, Po me çuna vrap. rari. Çka kemi u vratën? Kam qenë një javë, tha, Ata krisën. jam ty rrugë, Varreza rreth, me la. rreth, rreth, ta bërë ju. Çka ke kjo re? Ka motorin në dandë se s'ka pa mes Lloj, motivin, lloj. duket e ka faiku ha. Edhe dardhat që Me fik bishin, që makinën në me pas ta të tera, kyçën, t'ja ti borë që motorin një bishin. letë lutë. Në borë, si reshë, të t'i hanë lëp. Edhe vetë gjen E, dardha që i motorin ka. ja. E, E, i shikon. Po i motorin me, e se ta ka marrë filan vend. Gjithra Jo. Ta kishin vjedh. Kishin rënë nga motorri? Kishin rënë nga motorri ata? Kish qellu një kishin rënë nga motorri të shtëpisë Zenit. Ka vra ai me drita si. E. Ky kishin duke ardhur përballë, kishin ndaluar, i kish pyet. Ta jep ka Ata i kishin lënë motorrin, kishin ik. edhe plakut po E ashtu. ka njohur ata ata që të ka rrugë. Dike me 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 Po bar jam më tregoj se. Shaban. Shaban Po, po. Dike me Dike me me Me- me rrugë. me të vjetrin, E. me me ba muhabetin, me Po, të riun. Po, po, Me ashtu të ako. gjithë. Ashtu ako. E. Një herë, Florin. një herë, ako shit në dyshan guri. Po. Jerkon ja dy vlezën fukarej, në Muqijez. Ata e mershin. Ky jep, ke, jo në i vaj, jo në sa, me lekë jashtë, po, jashtë racionit. Ja. E mershin për drek për darë shabajnë në ne. I thot, o babë, he. Shabar thot, he, a ke dhe? Kom, thot. E do mi kinq, do im të ti për notë, i kinq. Hajde. Ne, ja. Vjen gorën në shishe. Mirë, si jeni? Po vjen gorën. Po s'doj që ka. Kafe do. Ti kuq kuqje, Dida e ja. barku, i frymë, s'mos ra barku, lodha në qikë. Nesër, pas nesër ka lodhi. Ka mirë. Mirë ti që? Se tani Edhe sot, edhe sot është shumë. Sot është më keq, qarë, që atëherë vjen i që në një të njohuri, do të di që gjë ke bërë. Vjet. Gjithmonë, gjithmonë sot, e po vritën, po e vret ai që i ka marrë lek Kërëgjepi, ai të vret. Ai që s'ka me ia dhënë, ai di, e ujë aty. Edhe po e pe që ai ma mirë thuj, hiq po ti du lek që të paktën të rri rahat. të rish rahat se të rri të vret. Di viti pa që dil ram punë unë, vjen i kërkon njëri lekë. Dinë hoj. Kush e di? Gjon dhe kur dizës traktorin kur fikësh. E, Ja, e ngjoj, e Ka ngjoj. regjistruar. Po, e ngjoja mjesta, e sot kanë ndes çik me kështu që. Po vare do një 500.000 lekë. Ka ardhë herë? S'kam tha ky. Keni mbrëmte, keni mbrëmte e punës. Po, kur ime dhe fëmijë, llogaritime të bëjmë dhe ai. Ja mirë ka thënë. Në ndërsira. Daroj tjetër, nëse traktori, iku ku iku, ka plot. A sa spihuna ka, e ka gjë. Po, kisha unë kisha listën. E tregoj listën. ky. Ka ardhë herë, i merë gurguri, pas marrë qikën e, e ti në znia për parë. Po. U prishën e lanë. A kish marrë, kush e di sa vena, ish, ish në bashkë me shehitën të Bosnjë dhe, në në trep, ai në trep, ipi në trep. Në në trep në gradisht, ai në gradisht. Në përpjetë kodrës, ai mas nesh, po larg. Ikën edhe shpine. Vëllai mas nesh di. po bëj sa punë, këtu o Ramadan këtë dera. Hajde bul, a prano tha, di në shpi. Musafir tha. Masi ishin prish? Po si ishin prish pra, ishin prish. Ishin prish, prish, prish. Po bërë? Po. Ja. Ishin prish. Po. I thonë kësaj, bërë darkën tamam, sure ke mik. Tani, shohëm ku ku pe ku pe qet. Qa pa del ky? Se ky sa. Po priti. Pite pul kjo qiti, sa do bën, i vonë ato. Po se në buka, di pse ku morta. Po sa ti nuk vetë thash pse pse ke ardhur. Ë, sa u du sa lek pitera. Du sa lek pitera. Sa lek do ndjetë? Një 3.000 lek. Kur tha 3.000 lek, mu do ki su tha, dua si lek. Si, si kisha... Ai ai që kishe, a? Se ti 3000 lek natin nxjerrsh pi. Po. E pi. Po punoj për të dhe Për duhanit. E pi duhanit. Tha, për 15 ditë ti bie. tha. Na thash, 3000 lek thash, mos i bjerë mund këtu thash, për një muj jepja bacit. Tani, a je prish me të po? E, më- e, që më lekë për një muj thash të jepja bacit thash. Mu mos i bjerë të jepja bacit, e marrë të baci marrë rrugën. Mori lek, i ko lek një muj, lek dy, lek të hiq. I ka dhënë bacit ti? Po, baci ka dhënë. Baci i thot, e të svircës. Po. I thot që këtu, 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 i ka dhënë baba lek edhe s'ja ka qu halek. Sa ka, u, u, për ne në pa ka fliq. Po, vë mu në ata edhe, një të morë lek, ja që bacit. Po, mas, mas të gjak mujve. Aty, aty vi që ajo rruga që ka aty aty që te këti. O, o, ka morë këtu, ka morë këtu, s'ka dhonë, ka morë këtu, s'ka dhonë. I tregun vetë ata masaneta. Edhe të ti pas ka ardhur, më thot sa drigoshi, e merr vesh e vjen. Me pi kafe thonë. E ke qiti pushk, thot që se qet kush, qysh? Për pushkë më? A tërë filoni këtu? Po. A pat mik? Po. A u bot hasëm? Po. Tërë këtu, tha, prite për dalë, i qite pul, pite, tha. Edhe, na lek, na ti jap lek. Unë jam, tha, ke qiti pushk, se qet kush, tha, po. Qa, qa së më ka ndodhë? E s'kum kthy kon. Nuk kum kthy kon. Me morë, që i kom morë lekt me zor, i kom morë te Sadria te Po. migja e kësaj, edhe te Gjyla. Po Sadria mos i iku atje? Atje, po, i- shpirë Sadrisë, po ja, ja bona me lek. Atje në poshtë. Po, atje. Atje vike që ka ata, ata nipat e vet, ata ishin të vogël, bre. Jo si Sokoli, i thonë votër. E kepke, ja kepke lek në këmish për mrena nga kjo. Tak, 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 ja kepke se mos i vjell kush, ja kepke për mrena në këmish, e që i kete. Ku e përfundim? Dojke pse, dojke me morë do dhi trabës që i kish, me moraj. Po i thash, jo, jo, ato i kam për dy qika s'ja dhash, edhe kemi majt lekt aty. I thëm Qazim Lushakit. Se dhe ai- edhe ai kishte, Në do. Qazim Lushaki. Ne. Se dhe ai kish marrë borxh. Po, po, po. Lekët e mi tha unë të hupin, tha. Të unë nuk hup lek. Por thash, Sadria s'mi jep, thash. Këtu, këtu, tha, këtu, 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 këtu. Au. Po i thuj Sadris, thash. Po të pat njet marak për i zallon. Hajde po ta jep edhe një tjetër. Zallon, E di. ato ato atë e buat ti din. E, Që zot, qitën poshtë nuk veshen, mo. E, zot. Ato i zalloga. Po të pat njet marak për i zallon, po ta jep jo. Ishë me gjithë të basit. Ofendim? Po, janë kanë kumllat i di atë tem. Po. Ne durim të kumllat me shku të nazvija atje, baci, unë, vjen, ai po vje larg edhe fat e këtë rrugën i iki kështu. Po Ramadan, pa ja pa ja tha. Ai se kam fjalë me ty tha. Jo, tha, s'u s'takon mua. Ti ja ke dorën, e ta jep dorën. Je e vogël, ajo është i madh. Nuk koritesh. Nëse shkuam bashkë. Qysh jete kjo do për mua, a vi kjo, bonë që dhe dorën. Duhet vetë diçka tha. Ha, tha. Po më kallzu drejt, tha. Po e dita, po drejt. E din, e din, tha. Po e dita drejt, po kallzoj. A i ke thënë Qazimit ashtu po. A i ke thënë Qazimit po. Edhe po të them edhe ty, tha, që se të ka ngel marak për i dhëllon, po ta e të dhe gjithë. Ke vallahi, tha, të një lek i kam të në gjithë që ta shpër djerë, tha, edhe tjerët pa t'i prus, nuk ka me gjanë, tha. Ndër 4.000 lek një dha aty. E po, kush ka murë të në atë granë, pastaj mo, që po të ta lek? Jo, mu ma shumë vinte për atë. A, jo. Për atë të birin. A? A i biri, se ti pse u ashtu? A i biri ti, se kë... Po, këtë që ashtu ata. Jo, i majtë ata ti. Se ai, Qazim Lushaki e di ke që një pa vetyja kësha dhe unë. Se, që që ka Qazim, po, po. Se kjo t'ja kom kjep, që shtu ja kom do që qa, edhe që ashtu e ki kjep edhe nuk të t'ja Fëmijën e ka shu, mas fëmijën e ka shu, ja kom dhonë. Po në njëri i shpis, mik, mik Po, shpis. pra, po. E, mu në fund ta jep rob. Mik, nuk të jap. A ti dha tjeras? I dha. Ose gjë, Hajde, Mu po ka si ti. I dha, po, i dha, mos e thash dha ti. Me Se ja tha po. Me ka? Ai ke thënë qështu po. Edhe ty po të tham qështu. Gjashtë rreshta? Me njel gjevi tjetër, mu prish me mikun. E, ja. Për, për, për lidhe jetimve. Po, një dhi kishte roba. Se di. Një dhi pati, E. nga ajo dhi, ja shtova. Ja shtova. Ja shtova. Ai të kemi marrë ato. Po nuk she hajri, kollaj i roba Jo. Nuk she hajri i roba. Po në fakt që ashtu. Edhe atë tjetrën Se s'po u martua atje, Kompresorin aty me dy palë që u gërshana. martua ajo motra i mirë sa atje, ja boni me qyly, me, me rrugica, me tana kjo, të dyja këto e ja shtrunë dhomën. I mbaroi brenda ditës. Ja bon zezë aty. Po. Ku? Sa që Rama më thirri dhe Qa je ti këto tha? Sa zor Po ka, kjo thash, e pa mes, ajo pa motër. Se kur e shkuar, se kur ishte në homër, thirrën Ramën, hajde, hajde. Po dy rreshta i merr para më atë. E ashtu. Dy, një, dy, këte. Tani nuk takojnë, unë i shtoj. Duan tre veta. Jo, kish non. Ti kishe punon. E, do të jesh profesor, A? Hiç. ki ta shbash të punoj shpejt me ta. Ai më shumë. Po sa të vish ona 10, ta heq, mos ta heq, ta pres, mos ta pres. Që ta do do presh drum pylli, e ke vonë vonë ke vu poshtë. Po çfarë ato? Ruaj në dieta, andaj më ta, po ne thonë ja futej. Ec, ah. Ka gale atje se mos. Sa herë kthehem unë anës në tek, ta E. pres që hy poshtë. Çfarë blimi 1 milion për ta mbajtur në dru? Po për të vjelë? S'është kollaj. S'është kollaj ajo se sa sa vjetët kjo E ka pasë sharë dore për ulli, nga të që shtynë të hollë, ka që gata këmon, e ka ndo pej pëlhurës sharët që në gjërka, është se gjithë e kërkun. Ka mlyp, ka ditë s'pejoj. Ke i gjithë sharët? Kemi ku i gjithë? Të ullit e tu. Pa dorë sharë apo mirë fortë, Atje ndodhe? Dhe është e prek. Ku të ullit? O sa ke pas ti? Të ullit e tu. Ku e patë? Ku ka mirë? Po, pisa kise mirë tash. Qëllova kot kur Po erdha. fa jo, fa Qa më jo. thoshe Ta e majshe pati Chelsea. E prune këtu e la aty. Krejt i kisha aty. E prune, e prune. Unë mora dhe Edhe që, sa kis nuk pejoj, edhe sa Ka të bisht verdhën apo të tjetër? Po ajo bishte ajo bishte Se alumini. prune, e pata se pata. Merre lere e rrugës. Po ajo me bisht alumini ku ngelje. Që mirë është unë ajo. Vegla do. Ne morëm nga ata pas prerë. Edhe Edhe Vegla nuk duhet me lan, Me na. se e harron. Kush e mori? Po ka dhe me ato, janë dega të vogla. Kush ta bjen? kur erdha në darkë të gjithë qëllova të kotën atë. Në fund tek. Të ullit e Po, fund fare. harron, edhe ai s'ta bjen. Fund ti nga nga proj. Bë me pati apo, po ke marrë më ke thënë vetë. Erë më